Këti edicione të radhës të emisionet të NZOOM nuk ka si ti mungo edhe mendimi i vlefshëm apo përgjigja e qytetarit. Këtë herë ne kemi ngutë pak për disa pyetje që qytetari i ndërrum nuk ka qef mja bo askosh e që ja bojnë gjdo dit lume. Mentaliteti shqiptarve është kështo. Në rast që të shojnë lidhje me dikën, me njëherë kanë më të feju. Në rast që u fejove, kur kemi u martu? E në rast që Albina martohet, hajde ma shpejt bëje një fmi. Cilat pyetja ata nuk do dëshironin që t'ja bënin të tjerët. Këto dhe detaje tjera ju presin mendimet e qytetarve.